Kom mrri relativisht mirë me jetu prej gazetaris, pa marrë pare në zarf, pa shit emisione, pa e flliq karakterin, pa punu për agenda partijake për pare të pista, pa shty agenda të shteteve të huja për pare të pista po ashtu. Edhe kjo manej, shumë thonë, hulumtimi është një pjesë e rëndësishme, edhe leximi është pjesë e rëndësishme për shkak se nuk jam marrë me agenda të huja. Edhe kom pas kohë me qëndru në kondicion edhe dorën në zemër të mos qenë pronar, vazhdoj me qenë argat. Edhe në TV jam shef i redaksisë, po jam argat. E kur je argat nuk i qare pa nejtë në kondicion. Do më thonë nuk kom pas nashta guximin me i hi lojës me hap media time, në mandej kur mi shdosht me dhonë rroga nashta edhe i kisha marrë do pare prej se di naj shteti fqinj qështu kisha shty naj agent pak ma të flliqt, e kisha hulumtu një biznis, e kisha gjetë një parregullsi, i kisha thonë bjere reklamën të une ose po ta publikoj që të hulumtim diçka që shumë gazetare bujnë.